Mirë dhe ju rikthehemi këtu në ditë pas dite. Kam mbritur në tavolinën time dy miq, të cilët në fakt Andri Gjau një herë, nuk di sa e lusë të takoj dhe të asijem në emision. E para sepse është kënaqësi të kesh njëri që ka shumë vite, që jep kontributin e ti tek Radio Tirana, dhe bravo për moshën, për vitet, për përkushtimin. Nuk di sa ka mbi 15 vjet, po, u bën 17 vite. 17 vite, komplimente. Faleminderit. Ne njihemi herët, ai është një djalë apasionuar pas të bukurës, pas muzikës, pas radios, pas modës në veçanti. Dhe meqense na shkeli për herë të parë në emision, vjen si një prej komentuesve tashmë prej vitesh, të transmitimit që Radio Televizioni Publik Shqiptar i bën festivalit të San Remos. Gjithashtu, kam tëftuar në tavolinën time një tjetër kolege, e cila na vjen nga, jo drejt për drejt komenti që pëndodhë këto dit, por nga nata finale, e cila do tjetë pikërisht nesër, dhe ajo është Blerina Shehu. Vinga e ardhmja. Vinga e ardhmja, ta mamë, se bukur ishte kjo. Nata finale më mendoj. Kjo është batuta e ditës. Ti vjen nga e ardhmja që do të ndodhë nesër. Me gjitha të, festivali San Remos, ashtu si që edhe kemi para, po ndjekur këto ditë, pa dyshim, ka të requr vëmendjen e të gjithve. Sigurisht, ne të gjithë e dim që San Remo është festivali me të cilin shqiptarët janë rritur, festivali nga ku kemi marrë frymëzimin në kohë kur gjërat nuk na lejoheshin për të kuptuar muzikën, për të kuptuar trendet, për të mësuar diçka mbi modën dhe për të ngjizur aq shumë ato kulturën italiane, të cilën si para viteve 90, po dhe pas viteve 90 e kthyem ndoshta si binomin më të mirë që ne shqiptarët patëm si referencë për artin dhe për kulturën në Shqipëri. Apo i kam gabim? I kemi folur shumë edhe dashurisë nëpërmjet këngëve të Sanremos, besoj. Ashtu është. Edhe i kemi kënduar. Kemi një lidhje shumë të ngushtë, megjithatë përpara se të kaloja tek lidhja, se Fjodora bëri një qasje shumë interesante, po do doja të mos e kaloja këtë moment pa përmendur faktin që unë që ndodh shpesh jam në studio televizive, po e kam emocion sot se kur jam me Fjodorën. Me Fjodorën kemi patur bashkëpunim shumë të bukur bashkë në shtypin e shkruar në revistë. Në revistën Jeta, mund ta themi se nuk ekziston më. Në revistën Jeta dhe Fjodora ka qenë se unë vija nga radio dhe nuk merja vesh shumë nga gazetaria e shkruar, nga shtypi i shkruar, po them, dhe Fjodora më ka ndihmuar shumë edhe më ka duruar shumë me ato gabimet e mia dhe të moshës. Dhe ka qenë shkollë, kështu që të falenderoj shumë. Meqense më dha mundësia ta bëj. Faleminderit, më pëlqen teamwork, e din edhe këtë. Shënoj edhe këtë pjesë që Andri ka emocione. Andri që nuk prezanton, që e shohim në Eurosong, në çdo festivale, në gjitha gjërat mirë. Faleminderit për emocionet që kanë studion tonë, janë gjithmonë të bukura. Le të shkojmë direkt te Sanremo. Nuk e di, ne nuk kemi një insert për Sanremo. Jo, kemi mbulim. Kemi një mbulim, i cili në fakt do të na njohë me atë që ka ndodhur, por le të flasim direkt. Le të shkojmë tek këngët pjesëmarrëse. Si do t'i përkufizoni ato deri tani? Këngë shumë bukura, për hir të vërtetës, këngë të cilat nuk e di nëse me kast apo jo, por në natën e dytë më duket i kishin lënë akoma dhe më të bukura këngët, pavarësisht se në konferencën për shtyp që mbahet çdo ditë përpara se të nisë secila nga netët, pyetja ka qenë pse këtë vit ka më shumë këngë dashurie, më shumë se sa këngë të cilat Sanremo është përpjekur gjithmonë të sjellë tematika nga më të ndryshmet. Dhe Amadeus dha një përgjigje shumë të bukur, për aq kohë sa vim nga dashuria dhe për aq kohë sa dashuria mbetet ajo që na shoqëron nga çastet e para të jetës e deri në fund, pse të mos jenë dhe këngë dashurie. Përgjithsisht kanë qenë tema të dashurisë, ka një rikthim të emrave të rëndësishëm të muzikës, dhe ajo që më pëlqen shumë është për shembull të mendojmë që rikthehet Iva Zaniki, që është 82 vjeç në skenë, dhe paralelja që unë dua të heq është me festivalet këtu në Shqipëri, që kur kemi ndonjë këngëtar të një moshe, po them, të kaluar, për të mos përdorur ndonjë fjalë tjetër, ne themi, "Oh, po, pse duhet të jeni ka ikur koha, pse duhet të jeni?" Ndërkohë që i gjithë publiku ngrit në këmbë kur Iva Zaniki doli të interpretonte, është Massimo Ranieri, është Gianni Morandi, ka rikthim të emrave të rëndësishëm, por nuk ka një ndarje siç ka patur vitet e kaluara. Nuk ka kategori të rinjsh edhe big, janë quajtur të gjithë artistë dhe të 25 janë brenda të njëjtës kategorie. Blerin, meqense përmendi Iva Zanikin, ka patur një përplasje mes Drusilës dhe Iva Zanikit. Si e konsideron këtë moment? Në fakt ka qenë
një ndër komentet, ndër momentet më të komentuara të mbrëmjes së tretë, të mbrëmshmes pra. Megjithatë, nga të gjithë artikujt që un kam lexuar deri përpara pak se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë, me sa duket është bërë fjalë për një moment keq kuptimi. Pra, si Drusila Foer, ashtu edhe Iva Xhaniki, më pas kanë dalë, kanë komentuar këtë moment me gazetarë të ndryshëm, kanë dhënë intervista të ndryshme ku kanë thënë që ishte thjesht një moment keq kuptimi. Dhe ajo që ndodhi në skenë ishte që ne dim që Drusila Foer është alter ego e një artisti poliedrik italian. Në emision për Drusilën, se ishte momentin e parë që morën vesh dhe ishte Drusila, gjithmonë ato u morën dhe më shumë polemika. Mirë, po, sigurisht. Arsyeja pse ne e bëm është pikërisht kjo që ka ndodhur. Sepse ajo do krijonte. Sepse ajo do krijonte këtë lloj polemike dhe të krijosh këtë lloj polemike me njerëz si Iva Xhaniki që okay, unë dakord jam se Iva Xhaniki është një njerëz që i ka dhënë shumë art italian, por në fund të ditës është shumë e vjetër. Ishte delikat momenti sepse Iva Xhaniki ka qenë edhe pjesë e politikës. Iva Xhaniki ka një le të themi approach shumë të djathtë, edhe ajo ndërkohë që promovon le të themi Drusila Foer është nuk dua të them e majt, po është diversiteti, a përkundrazi siç tha ajo dje, nuk dua të flas për diversitet, por për unicitet. Edhe ndoshta ishte e pëlqyeshme që mes tyre të kishte një përplasje dhe media për këtë arsye i dha eko menjëherë, por në fund të ditës ishte bër fjalë për një mos keq kuptim. Një keq kuptim i vogël. Dua të shkoj tek një vërejtje që më ka bërë dikush në fakt në Facebook, nuk e njoh, por më tha jam nga brenda Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe të njeh. Më kishte bërë disa vërejtje, më falin që po bëj një brief dhe më tha mos e përmend më atë shprehje në fund të ditës sepse nuk është diçka e përdora unë, e përdore dhe Tita Ngjita, kështu që do përpiqemi ta evitojmë sepse është një shprehje parazit. Në fund të ditës i bëjmë bilancet, kështu që s'ka asgjë të keqe. Megjithatë, presa duket ka njerëz të cilët kanë shumë vite në televizion që thonë që shikoj se nuk është domosdoshmëri shprehja e duhur. Në fund të fundit mund të themi. Ose në fund të ditës është sinonime e mendimit ka mirë. Le të kthehemi tek pikërisht ky moment. Prezantuesit, a ka favorit? Duke qenë se Drusila më njëherë mori vëmendje media e tjerë të tjerë, çfarë ndodh? Absolutisht, ka marrë një vëmendje të jashtëzakonshme, e gjitha ka qenë sipas meje ka qenë e qëllimshme dhe në fakt të gjitha prezantueset që janë këtë edicion vinë me një mesazh të caktuar. Nëse Ornella Muti për shembull natën e parë erdhi me mesazhin që pandemia paralizoi shumë sektor të artit, veçanërisht kineman, në natën e dytë prezantuesja Lorena, nuk më kujtohet tani mbi emri, Cezarini pati një moment shumë të bukur teksa foli pikërisht për racizmin, sepse ajo është gjykuar në moshën 34 vjeçare, deri në atë moment tha nuk jam dhier asnjëherë për gjykuar për ngjyrën e lëkurës dhe ndodhi tani kur morën vesh që unë do jem prezantuese San Remos. U bëre ti, e themin edhe këtej. Të dalësh prezantosh. Kështu që të gjitha kanë vinë me një qëllim të caktuar, vetëm qëllimin e Sabrina Ferilit nuk e kam kuptuar akoma. Nuk shkojmë aty, okay. Është nata e fundit. Nata e fundit. Ndërsa Drusila ka marrë të gjithë vëmendjen, po shija edhe komentet në Twitter, absolutisht deri tani po. Është më mbështetur. Është më mbështetur. Anëri referon ti debaton. Dy momente. Momenti për racizmin, që u duki tepërt, pra mediat e kanë komentuar gjithashtu këtë monolog për racizmin si të tepërt. Ti si e mendon këtë pjesë? Unë mendoj që është i nevojshëm, pa çka se mund të ngjaj patetik. Do të thënë, skena e San Remos mbetet ndër skenat më të rëndësishme italiane. Është momenti, është ndër momentet... Është gjykuar, sepse dhe njëherë ka pasur një monolog të gjatë, ose disa herë monolog, dhe duket si pa vënd që në një festival të këngësh, të rish dhe japësh gjatë gjithë kohës mesazhe të stërgjata politike kur jeta jonë merr gjithë vitin pastaj. Po pra, po kur jeta jonë është e mbushur me politikë dhe me është një program, është një spektakël 5 orë i mbushur me muzikë, ku ka vend për të pra ti e nuk këto polemika sipas teje nuk qëndron. Jo, duket të shumë e qartë. Për mua vetëm ajo gjë është që shumë e lexueshme kur ti she kush janë të ftuarit, pak a shumë ti e kupton se cili prej tyre çfarë misioni do të ketë. Me ajsa kam lexuar vërejtja më shumë nuk ishte për mesazhin e përcjell se sa për minutazhin që mori, se ishte shumë i gjatë. Ishte diku tek 10-12 minuta që vërtitet tek e njëjta gjë. Libri i lexuar ishte pak i tepër. Live në transmetim, pra. Tjetër, moment, Ornella Muti, gjithajo,
aktore, unë e dija që do të dështonte, e kam thënë që në emision e tjera. Ju kam thënë, i kam thënë do të dështoj, nuk është për atë gjë, dhe lexon vetëm prompterin, po e kam thënë, sepse ajo është vërtet një yll i kinemas italiane, por një njëri i cili e njeh kineman italiane, nëse lexon kujtimet e regjizorve, unë jam njëri që jam e pasionuar pas kinemas, po jo domos dëshmërisë pas San Remos, po ama kineman, thonë që Ornella Muti është njëri i cili ka probleme dhe në mbajtjen mund të tekstit në, pra dhe në rolet e saj, nuk ka rolet të thella, që kanë një interpretim shumë dramatik, qartë, apo, dhe unë ndjeja që do dështonte, po në fakt ka dështuar, sepse ka dështuar në... për arsye se unë do t'ja vedhë një detaj, ka patur një hapsir të saj në monolog që është hequr. Do me thonë, ja, pak para se të niste festivale... Ska djeta, këtu do jetë Ornella Muti... Po, jo ska djeta zyrtare, në informacionet që dollën një orë, doshta ose dy orë para se të niste festivali, ishte parashikuar një moment i saj që ne prisnim deri në fund, ma dje kur bërim bëndin, thashë, po ku është kjo, unë kisha gjithë natë, do ketë momentin e saj, do ketë monologun e saj, gjë që nuk ndodhi dhe është hequr, sepse... Mund të thyem një shigjet në favor të saj, të paktën, vizualisht, që artikujt e ditës së nesërme ishin me portretin e saj dhe titullin Syt më të bukur të kinemas italianës. Ne thoshim si ishte mundur kaq në këtë mosh, asnjëherë s'e kishin marrë. Në San Remo, ndërkohë që Sabrina Ferilin është hera 3 që po vjen San Remo. Po, hera 3. Se nuk ishte marrë Ornella si kur dhe për një. Po, jo, Sabrina Ferilin është Lamante degli Italiani, gjithë desin është tipike e një femre italiane me shumë temperament edhe ka qënë gjithmonë. Po, du të ashojmë dhe ju keni për të parë që jo po prapë dhe shkëllqenë. Edhe Ornella ka qënë simbolë, kam shumë italiane. Sepse ajo dhe në rolet që ka, është një personaj i cilin nga regjizorët më të mirë italianë është zgjedhur për rolet vështira, si për shembull Sorrentino ka zgjedhur së fundmi, po ajo pak e shumë ajo ka role shumë të mira. Ti jemi realist. Mirë, vazhdojmë të flasim për pjesëmarrje në San Remo. Kush ishte sipas te favoriti, paktën nga këta emrat e mëdhenj që janë rikthyer? Çfarë ka sjell Gianni Morandi, nostalgji me vete? Unë doja vetëm të bëja një pyetje paraprakisht, sepse do ngeli peng nëse ikin nga programi, se dëgjova një moment që the nuk të pëlqen shumë San Remo, dhe më bëri pak përshtypje. Ja, ta shpjegon Blerina. Blerina, shpjegon e autorizuar. Ja, autorizuar të thua. Shiko, historia është kështu. Në vitin e largët, kur Ana Ufsa fiton të San Remon, Fjodora mendoj që këtu ka diçka që nuk shkon. Në atë kohë Ana Oksa, sa po kështë e hapur një shtëpi diskografike, ishte martuar me Bexhet Pacollin dhe bëri një bujt madhe, kënga mund të ishte shumë e mirë, po për opinionin tim, gjithë shka u ble, si pas opinionit tim, në atë kohë, me një para shumë të madhe dhe mi e vrullë që Ana Oksa bëri. Dhe të umbje besimin të festivalin. Dhe thashë, okej, dhe San Remo që nga. Po përveç kësaj, të ajtë vërtetën, vjetë, qëfar ndonë? Apo. Mendoj, pas kam thënë të gabuar. Kaj një muva, s'ka ishte pa autorizim. E nisim tu. Qak, edhe njëherë. E vërteta nëmër 2. Vitin e kaluar në Komoderne, ashtu si kurse kemi bërë dhe këtë vit në fakti, kemi dedikuar një hapsirë të caktuar festivalit San Remos dhe gazetarët, kolegët e mija, i bëjnë një telefonat Fjodorës për ta pasur të ftuar si gazetarë kulturë, si gazetarë që është marrë gjithë jetën me, i është dedikuar pra informacionet në fushën e kulturës dhe Fjodora me shumë dashamirësi dhe gentiles, ta më vjen keqë, por nuk jam e interesuar, nuk e ndjek San Remon. Dhe kur erdi Blerina para pak minuta është në grim, ne po diskutojmë, unë e kam për detyrë të jam e mirë informuar, sepse jam gazetare, dhe sot ju kam në emision, por kur Blerina po më pyese në grim që shikoj, i thash Blerin, unë vetë personalisht nuk e shoh, sepse nuk e kam qef, dhe Blerina tha, po e di, dhe unë nuk e mbaja mend këtë gjë. Situatën po e kuptoj qartë. Dhe i thash, e shikon që më bëri shumë përshtypje kur e the në një moment sepse edhe unë kur e kam marrë për sipër. Muzika italiane, unë kam shumë artistë preferuar, jam një fan se flakt e Zuckeros, jam një fan se flakt e Ermal Metës, të cilin së fundmi kam filluar ta ndjek, kuptohet. Por nuk kam një approach me festivalin në vetvete. Kështu që le të flasim pak për muzikën që flet. E kuptova. Ndërkohë, po m'pëlqen të daj edhe e bluar dy faza të rëndësishme, dy votime, siç është e jurist demoskopike të jurist sallës shtypit edhe të publikut, që është Mahmud me Blankon edhe Eliza. Shënoa Bedin sepse do dalin fjalët e mia kur keni programin e radhës. Eliza nga ato që unë ndjek në mënyrë konstante. Por Eliza nuk ka një prezantim shumë të mirë këtë vit, po kam përshtypjen se duke qenë se ajo rikthehet pas 21 vitesh, rikthehet si kampion
Madonna, që ka fituar po, në 2001-shin me Luce. Po. Ndërkohë, ka mall më shumë edhe kanë votuar, kanë pëlqyer, sepse kënga nuk është, ndoshta përshihet e mia, nuk është shumë e mirë, por italianët kanë thënë, për ata që kritikuan Maneskin vitin e kaluar, që është një këngë e mirë, por nuk është për një këngë për San Remo, apo për italianët. Se... Dëshmoj që... Doli ndryshe. Ja, do të ta them pa tjetër, ndërsa rasti Elizës, shumë komentues tonë që ne ktheu besimin tek muzika italiane që nuk vdes kur. Kështu që Eliza ka një këngë... Me tek muzikaliteti, pra, po, ai muzikalitet që në ka një prekje klasike. Ndërsa Mahmud dhe Blanco ka një duet edhe modern, por edhe me një prekje klasike që po shkrihet tani Blerina për Mahmudin. Fansi atyre këtë edicion. Ndërsa për Mahmud është interesant shumë në fakt. Të flasim pak për Erman. Ta pis pak për Eurovisionin. Për Eurovisionin, se ti e di çfarë formatesh. Ka shumë këngë, po, nisur nga ajo çfarë kërkon Eurovisioni, të rinjt kryesisht kanë sjell këngë shumë energjike, shumë ritmike, shumë të veçanta, shumë stil. Mahmud është i denjë edhe për Sanremo dhe për Eurovision. A mund të hapim një parë një klap të madhe këtu tek kjo pjesë, sepse është shumë interesante, shumë interesant fakti që asnjëherë këngëtarët e Sanremos, fituesit e saj, nuk e kam parë Eurovisionin si një skenë ose një oportunitet kaq të madh për tu. Sanremo se ka parë Eurovisionin ashtu, po fituesit kam idenë që nuk i ka ke shkenë. Jo, shpesher kanë ndodhur shpesher që artistët kanë refuzuar të shkojnë, kanë refuzuar të shkojnë. Pas toto ama se bën për një për një artist. Jo, ama nuk e dihet. Shikoj, kanë qenë Maneskinët që ndoshta kanë rikthyer atë dhe ai grupi i Tretjembe që këndonin Grande Amore dhe ata bën një simbol. Ata nuk fituan Sanremo, kanë përshtypje, nuk ishin fituar dhe pastaj shkuan Eurovision. Se një vit e bën që kishin tjetër fitues po, për Sanremo, tjetër është në dorën e fituesit, nëse do të shkojë ose jo. Po, ndërsa Sanremo madje nuk pranon të bëj reklam për Eurovisionin. Po, vitet e tjera nuk ka pranuar, ka thënë vetëm një fjali që do të shohim nëse kënga do të shkojë apo jo. Nuk diskutohet fare, mirë, me ata nuk do të shkojë. Çfarë do të jetë në organizimin të Eurosongut sepse e kanë në Itali. Unë mund të jap një detaj shumë interesant dora për Eurovisionin. Eurovisioni është shumë skrupuloz kur vjen puna tek respektimi i datave, afateve dhe kishin një javë që përgatiteshin për të ndirë logon e këtij viti që është The Sound of Beauty. Çfarë ndodhi? E kishin përcaktuar datën dhe orën kur do ta publikonin. Rai i kishte printuar flamurët, i kishte nxjerrë në përrrug, njerëzit i kanë fotografuar nxjerrin dhe Eurovisioni përshpejton pastaj momentin dhe fjalia kishte qenë si në Itali. Tipike italiane, do thosha do. Alla shqiptarëse. Okay. Më shpejt, e ka parë. Të pyes pak për Ermal Metën, i cili aktualisht sot është në Shqipëri, në fakt në ndodhet për një event shumë të rëndësishëm, ne tentuam shumë ta kishim në një lidhje direkte në emisionin ton, por nuk arritëm, ai është shumë i angazhuar, dua të them që është duke punuar për një mision shumë të veçantë që ka për çokoladë, ose që ishte gati 1 minutë gjysmë dhe ishte pak e bajatshme se çfarë do unë flas për historinë e jetës time në atë moment. Vetëm ato frutat ekzotike mund. Unë jam gati ta përmend e qepa. Nëse tani ti jemi realist, ne kemi kuptuar që gjithnjë më tepër të mos pas pandemisë mundësia për të bërë art është gati një luks shumë i madh dhe me sa duket edhe ky lloj promocioni dhe kjo lloj mbështetje është baza kur qen ka dhe për Rain, imagjino dhe ne domethënë se kështu që sa nevojë kemi. E vura shpirtin në paqe. Okej, pra polemika, jo të gjithë janë të lumtur me Sanremo, muzika më është e mirë, megjithatë prezantueset nuk kemi më. Ashtu kështu po kemi një Amadeus. E shpëton Sabrina Ferilli nesër finalen e Sanremos. Unë them po, unë votoj për. Unë jo. Ke dhe sot. Mirë, kemi dhe sot. Do bëj punë vetë. Unë them jo. Jo. Për pjesën e prezantues. Nuk kam po, për Sabrina Ferilli nuk kam fare besim tek ajo. Unë mendoj që nuk ka, nuk, do të them Amadeus ka rëndësi shtyllës edhe Drusila se nga ana pak intelektuale, Drusila është gjithmonë më lart besoj, nga si me katër tjera. Sigurisht, sigurisht. Dhe dje, ajo maj që është arritur dje nuk arrihet më thonë juve, as sot as nesër. A do të rikthehet Fiorello një herë? Fiorello sot do të ketë një moment shumë të vogël. Kështu që por ku është Fiorello unë nuk kam asnjë lloj frike për audiencën. Right. Jam e sigurt që është në maja. Ndërsa po të jetë Amadeus, gjithsesi kushdo që të jetë në krati ja del, nuk e di nëse do ta ketë edhe një herë të katërt, pasi është pyetur në konferencë nëse do ta riprezantoj. Ndërsa ai ka sugjeruar që vitin tjetër të jetë një festival krejtësisht femëror.
të jenë gratë ato që ta marrin në dorë. Çfarë ka vendosur Amadeus, kush do e marr? Tani Amadeus, Zobi Amadeus, tani do të thotë, tani bëhet ftesa. Mund të bëjmë një analizë tjetër të moshës mesatare të prezantuesve të Sanremos. Patjetër. Le ta bëjmë atë se kemi edhe 2-3 minuta akoma, vetë disa minuta kemi akoma. Amadeus është rreth të 60-tave. Do të kemi këtu diku 48-50 ca. Mbi 60. Dhe besoj që në këtë rast vlen të theksojmë që eksperjenca e gjithë e akumuluar ndër vite, ndër dekada pune, është absolutisht e domosdoshme që ti të arrish të përballosh 5 në transmetim nga 5 orë dhe të mos qëndosh në asnjë moment. E di kush është prezantuesi më i preferuar i Sanremos që ka ngelë gotë? Fiorella. Unë e kam adhuruar, mënyrën se si Fiorello e ka bërë Sanremo në atëherë. Po shihe, se ka qënë prapë. Ka qënë prapë. Është element. Gjohë që i ke një fest për të këtyrën Sanremo. Thash pra e thash, du më bërë të shohë. Ka shumë që të këtë në finale, kështu që të shtunën në brëma. E, të shohë Fiorello, në okej. Fiorello 62 vjetë. Por është i mirë. Në pjesa moshës, ku të më thota një vitët, 62 dhe me vetë. E, imagino. Për Të jashtë zakonshëm. Atëherë, unë ju uroj me krah të lehta ty dhe sot, po ty nesër finalen do të jetë e gjatë. Faleminderit, për mua është era e parë, kështu që kam shumë. Kështu që do ta shijoni. Kam Amadeusin ti. Jam kurioz çfarë do bëj Blerina nesër kur të shoh. Do vi ndryshe. Të shoh gjithë atë transmetim të gjatë që më shumë të lot kur e mendon që mbaron orën 2:30 të gjeshit ose të natës. Do ishte shumë bukur si monologu të Sabrina Ferilit unë të sjell një monolog tim. Po, kjo do të jetë gjetje në koment që s'ka ndodhur asnjëherë, ndërsa sot është nata e dueteve për të mosu humbur. Po, ajo që po duhet ta themi sot është nata e dueteve ashtu siç u bë në Shqipëri, që të themi deri diku ju referuam pikërisht kësaj gjëje. Sot emrat big dhe këngëtar të famshëm italian do të zbresin për të bërë duete në skenën e Sanremos, do të jetë me këngët që janë konkurrente. Me këngë të viteve 60-70. Këtë do ta shoh. Po, sonte. Ja dhe një teleshikuese më tepër në RTS. Mirë, sonte. Faleminderit Derina, faleminderit Andrej që ishit këtu me ne, ishte kënaqësi. Të nderuar miq, mos u mbisni mbrëmjen e sot me të Sanremos në një transmetim të drejtë për drejtë në RTS 1. RTS Muzik gjithmonë e bëra në nesër është RTS 1. Pra në RTS Muzik dhe nesër në RTS 1 HD finalen e madhe. Mirë, do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi pas pak. Kemi lajmet sportive. Shpejt e shpejt, se horoskopin e mirë gjinit për fundjavën. Mos u largoni.